Mirrova. Mirrova. Shkatsi që jemi këtu studio. Mirrova. Atëherë isha të prezantu në mënyrën më të mirë të mundsh me Gramosin, sa që mund dalë në gjyth pasi që ndodhin këto problemet. Kështu që Gramos, mirë se erdhe tek rubrika e parë që ne kemi, pra rubrikën e Agusholit. Nuk e di a je në dietë apo ke qenë ndonjëherë, mirë po sonte e kemi vendosur që më ta prish. Këtë ideja është kështu, për me garu unë e te që e marrim tortën. Unë kam shumë fol ty që puna që ti mos më përfundo tortën. Okay. Ndërkohë që edhe ti ke më pengu mu cilit e përfundojmë fiton. Edhe në qofë se hup, unë shkojnë studio edhe ti kthehesh prap. Jo, ti shkojnë do më dhënë studio, mirë po cili është fitu. Shkojnë që unë mishka më të pënguar. Pytja, po... O, qka du shpëtëm, qka du të pytje, bashkë qka du. Ga më sa, me në në që në shneqë me mitëkoja për mi okre. A ti pata me të sulmu pak me qatë pytje, po... Besoj që apet kjo torta është pak ma e mirë. A një ti du shme hongër, nga Amazon e të vishë që kjo është ideja. A ti kanë atë tortët, kështë kryesisht aji heq me rahimi e mbëlsira. Më jo atë shumë. Për njëme? E baklavës, edhe aja hinë kajden e mbëlsira, në fakt, po... Nuk e di cëla është. Cëla në preferën ti? Unë e baklavë, në lasë, të qysh. Nikoj ka nënë Saraj Lima, sa ne i ka dojnë baklavë, po... Nga Amazon, së po du më të pytë, se ta apo të vjenë zëtë këtë verë dhe qështë e halohë këtë këtë verë dhe pëse u kry gati. Bashkë edhe ne jemi të kry emisionin me verën këtë metë. Ati ha. Ma është do pyqe të pro. Bo dhe? Unë jëmë valdeti për ndryshe, ka zetarë këto. E qka fiton ai që përfundon portën? E fiton një intervjist me Elen, me Shëndritin, me lojra që këtë mu svidur sante, këtë mu përgjith pyqe pikante. Këtë më pupa, kukur të pëmaj. Nga mos, fendi, shumë për ta në dorën. Jo t'i hojë, e Allah hitë kjo ke më rakni e shive. Më shumë e omen t'i kërëm. Më përftoj me shku nga sfida e mbëlejona, pjutën bashkan gjithë jo Elit edhe Shëndritit edhe knaqë në sonës. Fanderit, mirë se erë dhe nga mos, dhe ato valit presim ty pas pak. Nga mos, mirë se kjo ardhë. Mirë se ju gjepa. Kemi prit, tu qesh, nuk di kush ma mirë t'kish prit. E vërtit është, edhe me torte, me... Këta e pakuj se... Misafir, në kena kanalit, mirë po misafir duhet të quajmë.